Gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë vdiqen 4 pacient me koronavirus. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik njoftoi edhe për 57 raste të reja dhe 137 të shëruar. Në javët e fundit, situata me koronavirus ka shënuar përmirësim pothuajse në të gjitha komunat, edhe në komunën e Malishevës ka një rënje të rasteve me virusin korona. Ditët e fundit Malisheva është pak më e qetë. Kemi raste, për ditëshme ka pak një dy raste, për është nërëmi raste të infektumve. Nga dita djeshme kemi gjithsej për 14 marsit 238 infektumve nga Covid-i. Për e ty në 136 të një kemi të shërum, 30 kemi aktive dhe fatkesisht kemi 22 raste dekjeve. Një përmirësim i situatës me COVID-19 vërehet edhe në komunën e Fushë Kosovës. Këto ditët e fundit do thotë kemi një rënje të numrit të infektuarve, po e zonë vetëm 10 do thotë nga 49 veta të testuar, nga 49 persona të testuar, kanë dalë vetëm 3 raste të reja dhe të shëruar 21. Do thotë, këto janë rastet e fundit, do thotë se kjo është një gjendje që po shpresojmë shumë që është në shkallën e zbritshmërisë. Tani, dje kemi pasë, sigurisht që jeni të informuar më dhe ju, po kemi pasë edhe 2 raste të reja në një shkollë fillore, ku 2 arsimtarë do thotë kemi të infektuar me virus. Apo që gjendja atyre shëndetësore është e mirë dhe nuk ka ndonjë problem edhe me shkollën, edhe me nxënësit, edhe me prindërit. Të dy bashkëbiseduesit vlerësojnë se ulja e rasteve është rezultati respektimit të masave kundër virusit korona. Masat për piknik janë të respektu, ta shikimi dhe fillimin e procesin mësivuar për gjitha shkollat e komunës Malisheve, që janë 42 shkolla që janë proces mësimit, të gjitha sugjerimet e ministrisë aty kemi marë, gjitha përgatitjet i kemi edhe në për shkolla, për shkak se kjo është tani aktuale, edhe duhet të kemi një kujdes veçantë të shkolla tyre. Po besoj që do të atë i kalujem dhe këtë situatë dan nga dalë, jemi të përgatitur, jemi të furnizuar mjaft në gjitha shkollat, jemi të furnizuar edhe qenë në miksisë familjore dhe besoj që do të atë i kalujem ma letë tani për tani. Jam shumë i bindën se qytetarët e kanë kuptu, do thotë atë thirrjen dhe e kanë kuptu rrezikun nga pandemia dhe gjithsesi se janë përshtatë edhe masave, do thotë duke respektuar sigurisht edhe të gjitha ato rekomandimet të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe të Ministrisë së Shëndetësisë. Aktualisht në Kosovë janë 2003 raste aktive me koronavirus.